Për liderin e opozitës Lulzim Basha, qëndrimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian është një shuplak për qeverinë drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Pas mbledhjes së grupit parlamentar demokrat, Basha theksoi se Bruxelli të martën e vendosi Shqipërinë në të njëjtin nivel me vendet e Afrikës. Është turp për Shqipërinë dhe për shqiptarët që në fund të vitit 2016, në vend të lajmit pozitiv për hapjen e negociatave, të marrë një vlerësim të denjë për vendet diktatoriale të Afrikës. Basha akuzoi rivalin politik Rama se refuzon të pranojë realitetin e ka dështuar në plotësimin e 5 prioriteteve. Për herë të parë në 26 vite, 6 muaj para zgjedhjeve, Bashkimi Evropian jep këtë shuplak qeverisjes, duke e kujtuar se nuk ka plotësuar asnjë nga 5 prioritetet kyç, dhe se ka probleme të rënda me zgjedhjet e lira të ndershme, me zbatimin e ligjit dekriminalizimit, me luftën kundër krimit dhe drogës në veçanti dhe me luftën kundër korrupsionit. Kryetari i Partisë Demokratike ka përmendur edhe vettingun, i cili është kusht për hapjen e negociatave për antarësim. Dua t'i siguroj shqiptarët se unë dhe Partia Demokratike do të marrim përgjegjësitë e plota për zbatimin e ligjit të vettingut dhe reformës në drejtësi sipas përcaktimeve kushtetuese. Sipas Bashës, Partia Demokratike do të jetë forca politike që do të heqë pengesat për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian.